Hej shok dhe shoqe, mirë se vini në kanal temin. Unë jam Avnori, po çka pikë ka shok shoqë dhe nëse jam Avnori, më mirë po kishi pak se ashtu kështu ka ndodhur mati kjo sen për çta ky rast. Për çta më mirë me kish pak, me kom pak më i lumtur, çysh jam video të mia gjithone. Ama për këta që ka thojnë gej është kështu nuk janë njerëzi nëjse dhe unë alosja fillova me tim. Ama sot ka një video pak më serioze prej meja, veç të është në mi ka dzuë një real life story që më ka ndohë me një qik. Ju kisha lut mos më më thonë në komente gej është kështu, ose nëse thoni ju, puna juve është, po kjo është një video serioze, po ta qef me juve me folë këtë sen për mos më ndohë dhe juve kësi sene. Edhe po ta qef nëse krej qika të rinë dhe në fonde dhe më shkrujnë komente a këmë bo qatë sen që ka u doft me bo a e këmë bo punën krejtë mot nëjse dhe rinë dhe në fonde dhe ju kësha lutë krejtë like me lo për një mesë o të më dhejmë zemrë ka për thamë këtë sen kësi ka për kazoj këtë histori. Okej, sti jam janis që tash ama pja njësëm qëtash. U ka një qik, ju më ka në klasën e 8, edhe u ka një qik, ose një vojzë, e kubdasht shumë, 6 muj, 7 muj, po ajo s'ka dasht gjithka me post prej mije, e tani i po m'jen shumë zërë me kalzua, nëjse s'ka dasht kur gjau prej mije, tani këm thonë, aj, po e se s'ka gjau për sojna, kështu 7 muj e këm dosht, ajo ju mu. E tani e këm zatit një qik tjetër, pa uzu ka në shkull, e moj men krejt e para pa uzu ka në shkull, edhe u ka në e mërkura, tete nuk e di nesete, edhe këm pas po një shuqe, ka bo chilling kështu me ato, edhe e shkullon në aty. Ajo ka një voice tjetër, jo që ta që e këmë dosht 7-6 muaj. Edhe më shku të qajo shok, edhe fulla pak me ta, kish pas një jumper të kuq, edhe ish kanë shumë e lezeq me dhe qysh, u kanë turke, zdi ajo këmë kazu një far video juve atëhere, që këmë kanë bashkë me ta, që të isha, jo, s'ku të e me kazu turke, se ajo më kanë në onën e kësi sene, nejse dhe. Tane këm full me ta, jam mora numre një kështu krejt perfekt itje, u konë tip, kështu u konë lezeqme dhe është halor lezeqme, me po, shuk, ama tani jena njoftu kështu me njoni tjetëri, njena dole dhe jashtë, 2-3 herë, në 4-ten herë tani ja këm pas në gjitë, këm pas putë, edhe jena konë bashkë tani, njo 1 muj, 2 muj, 3 muj, 3 muj po, edhe tani të shkru gjithë me ta kështu normal, ajo shkruj këtë gjithë normal. Tani ju mdoll një ditë edhe tani kur shkuva në shkull javën tjetër dhe më thajna mas 3 mujit ju më shku ta nese mas 3 mujit ju më kanë tani në shkull edhe veç kur më kanë nërë 4-5 shuqe prej sajna dhe më thejshin pse je dollë me një qik tjetër, pse ke bo këto, pse ke to këto. Unë e vetë e disha që si unë dollë me asë një qike, asë një qike, asë një. Se unë jam një njëri nëse jam me dikun bashkë, nuk dalë me femna tjera, fjesht edhe nëse kështu në shoqni jam me tjerat, nuk dalë asë kështu për si kur shok shoqe, nuk dalë nëse jam me dikun bashkë, se fjesht nuk bënë kësi sene, zbënë se palidhje është. Edhe tani unë veç në ato pse, pse bla bla, pse kur orë tani e femra jeme, ose x i jem, s'ti qësh me thonë x, nëjse pitham femra jeme, ish femra jeme, orë dhe jo, edhe ajo i besoj ka aty në shuqeve veta, edhe tani e ku mura ato në durë, edhe ju më ik me ato, prej shuqës ty nëse s'kisha njërva për aty në, e thasha sojna, nëse së më besojnë mua din qka, e cëta bojna një pauze edhe s'kina ma nevoj heq me full desa më besojnë ose që se sene se nëse jem e mu bashkë du të po më besu mu ma shumë se sa shoqër t'juve e shoqër ta ty la sojna edhe ajo tani tha okej për bojna një pauze tani e bojnëm një pauze shok
edhe në qatë pauze ku më fol tani me një shoqe të sajna, edhe ajo shoqe a sajna o konë shqiptare shok, edhe ajo shqiptare unë ka shkrujt në Instagram e moj Billy Ball Mirë Men, unë bërë shru në Instagram, hej, ama numërin ton WhatsAppit, u ka numër jam i vjetër, edhe unë e thash, okej, okay. Aden qka, pjallon, këshurë në ashtë ta moj me full gjithka me ton, qka ka ndullë, qka në të posë shoqës e sojna kunder mije, nëjse dhe, edhe tani, fjesht, më ka kalzu ajo që femra jem, i kishtë thonë asojna atyne, shoqë atyne për më më thonë më kësisene, për më bo më pak nervosht, fjesht, pa asni arsye, edhe tani, e ku morën, jëmë shku, kërë jëmë shku në shkolla petë, e ku morë, ose në Stia u konë shkollë, po besë që u konë shkollë, ama na këna dole dhe mas shkollë, po tani s'kom pas nirva me shku ma mas shkollë, dhe më thonë qytet me ta bashkë për qëta këm prit disa e më shku në shkollë, tani e këm bënë shkollë këtë sen, e këm morë përdore dhe ta dhe i këm thonë qka u bo, pse bënë këse sen, e bla bla, e dhe theke, s'di, s'po kam shumë besim për ti, edhe kështë e thot t'i pobili e kështë aditu në kështu, kështë më më bo një kurth mu, edhe pse këm dit edhe vetë që s'këm shku me asni qik, kështu që s'djeni të më kuptua, ama kështë e unë me thot, okej, okay, ju më shku, aden, nese isha shku, s'djeni të më kuptu. Tani, unë i thash fill, okej, okay, aden, qka, s'ko më pa uze, fill këna me lonjo në tjetërin, e, tani ajo ja kështë njës me kajt, as di qka, nëjës dhe amo mas të ditve si kur fmi ajo ish shku të shoqe vetë edhe i kish kalzu atyne që ashtu kështu se kum po serios me to, kështu që sensor, bla bla, amo para të ditve kish kojt për mu, nëjës dhe qka me bo qika qështu edhe sti, amo turk është edhe apet këtë sene kish bo, do me thonë ka posa edhe një shok që u konë bashk me ta, amo jo kuri na konë na bashk, nuk u konë ajo bashk me ata, amo kish krujt halo me ata, se u në kursi akun kontrolu telefonin se fjesht i kom besu asajna, kish kru apet me ata, me zemra, kish kru te dua, bla bla, që se sen e shumë sen palidhe, edhe unë ka kalzu tani ajo shqiptare, amu që kish bon ajo, kuri na konë na bashk, kuri më konë unë bashk me ta, edhe jëmë shku tani të ajo apet edhe i këmë thot qka dhe tani ajo të më thomu ose këmë bo unë kështu ja bona e pse tipi ka zanë pra shoqët tonë se e ke bon që të sen ajo më theke ju nëjësi dhe shumë palidhe është kështu që doshtë në më të rëgu ka ndodhe do historia ti për ma të këqia nëse do në mi di që ato historia ose që ato sene që më ka ndull, shkruni krejt në komente, edhe leni një like, po shok. Nesë dhe së tani fjesht e kumë lonë, e kumë heqë për mje, tani më ka shkru të apet në Instagram, ajo femre XM, ish femre jeme, apet kësh pos, ka pos qef me pos kontakt me mua, ma s'kam nevoj më me pos kontakt me mua, ajo është e shku në arruar, që qka me bo po shok zdi gjyshysh e kum sëqaru ti për keqa ma smujta ma mirë kështu që shkruni komente e u ka përqy qka video ata një ma shumë qëzi video nëse po lene një like një subscribe bo një share hajde ti po një apeli 7000 subscribe e shkon ti për fort nëse bo një 7000 subscribe edhe kush e ka shkëshur dhej në fund leta shkru krejt hashtag ipari okej okay? Hashtag bore që shto. Peace again. Ciao.